Mjekja e njohur paralajmëron frikshëm, mos guxoni të urinoni në dush. Një mjekje e njohur në rrjet ka paralajmëruar njerëzit të ndalojnë nëse urinuari në dush. Urogjenologja doktoresh Teresa Irvin, e specializuar në shëndetin urinar, u shpjegoi djegësve të saj se duke urinuar teksa bëni dush, në fakt, po e trajtoni fshikëzën duke zbrazur edhe kur dëgjon zhurmën e ujit. Kështu që sa herë që jeni duke u larë në dush ose larenët, fshikëza juaj do të dojë të urinojë, u shpreh ajo. Kjo mund të krijojë gjithashtu edhe një precedent të lartë edhe për urinimin sapo dëgjoni tingujt e ujit. Prandaj në këto raste bëni mirë të mos e bëni zakon tuaj këtë, pasi mund të ndikojë që t'ju verë në siklet edhe në situata të vështira, dhe sapo të ndjeni menjëherë rrjedhjen e ujit ose tingujt e tij kur bien vazhdimisht në situata të caktuara, mund t'ju rritet nevoja për të urinuar.